I dërguar i posaçëm amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar tha se qeveria e Kosovës nuk po e trajton Washingtonin si partner lidhur me çështjen e dinarit serb. Nuk dua të flas se cilat janë të gjitha pasojat, por mendoj se deklaratat tona publike kanë treguar qartë se ku po shkojnë raportet tona diplomatike dhe politike. Ne jemi shumë të shqetësuar sepse qeveria e Kosovës nuk po na trajton si partner. Ata nuk po punojnë me ne për stabilitetin rajonal dhe po minojnë dialogun, proces për të cilin Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të përkushtuara plotësisht. Mendoj se ambasadori Hovenier ka thënë më së miri. Kjo ndërlikon kapacitetin ton për të ndihmuar Kosovën që të integrohet në komunitetin transatlantik, u shpreh Gabriel Escobar në një intervistë për Zërin e Amerikës në gjuhën serbe. Sipas zyrtarit të lartë amerikan, Kosova duhet të zbatojë marrëveshjen e arritur në dialogun e Brukselit për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Escobar tha se një zgjidhje për çështjen e dinarit përmes asociacionit do të duhet të bëhet përmes një procesi transparent dhe në përputhje me ligjet e Kosovës. Kritikave amerikane për vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës, kryeministri Albin Kurti u përgjigj se nuk po rrezikohet partneriteti me SBA-t. Ndërsa një ditë më parë, presidenti Avjosa Osmani tha se çështja e dinarit serb duhet zgjidhur brenda vendit dhe nuk duhet të shkaktonte përplasje me vendet partnere.